Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Si të forconi shikimin me këtë vitaminë bombë? Vladimir Petrovich Filatov, mjekrues, kirurg dhe okulist, përveç terapive mjekësore dhe trajtimeve të rregullt, këshillon pacientët e tij të përgatisnin këtë përzierje të fuqishme. Ky ilaç parandalon dobësimin e mëtejshëm të shikimit dhe përmirëson vizionin. Njerëzit filluan ta përdornin atë masivisht pas dëshmive të rezultateve pozitive, pasi kjo recetë u zbulua për pacientët. Përbërësit: lëng limoni nga 3 deri në 4 limon, 300 gram mjalt, 500 gram arra, 100 gram gjel nga aloe vera. 30 minuta para ngrënjes, konsumoni një lugë nga kjo përzierje e fuqishme 3 herë në ditë. Duhet të konsumoni këtë përzierje për të përmirësuar shikimin tuaj. Kjo vitaminë bombë do t'i rrisë gjithashtu imunitetin e trupit. Lëngu aloe vera jep efekte pozitive kundër problemeve kardiovaskulare, hemoroideve, turbekulozit, inflamacione në organe riprodhuese të femrës, çështjet e traktit gastrointestinal, sëmundjet e veshkave. Aloe vera nuk duhet të jetë më e vjetër se 2 deri në 3 vjet. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informoni dhe miqtë